Giganti ndërkombëtar Rius ka mbërritur edhe në Durrës. Nga data 1 gusht, dyqani më i ri ka hapur dyert edhe në qytetin tonë. Durrësi është një qytet shumë i madh i cili nuk mundet që të neglizohet nga kompania Jysk. Ne kemi një dyqan aktualisht në Tiranë edhe në Shkodër. Edhe Durrësi është qyteti i radhës ku ne jemi prezent me dyqanet tona. Jysk është zinxhiri dyqaneve me pakicë i cili ofron gjithçka për shtëpinë. Rreth 6000 artikuj të ndryshëm me çmimet më konkurruese në treg. Historia e suksesshme e këtij rrjeti ndërkombëtar fillon në vitin 1979 kur themeluesi Lars Larsen hapi dyqanin e parë në Danimark me një ide të thjeshtë, gjithmonë duke i ofruar klientëve ofertën më të mirë. Kjo, edhe në ditët e sotme mbetet filozofia e kompanisë. Sot, Jysk ka më shumë se 2805 dyqane dhe mbi 23000 të punësuar në 52 shtete. Në Shqipëri numërohen 6 dyqane, 4 prej të cilave në Tiranë, një në Shkodër dhe së fundmi në Durrës. Po përse konsumatorët duhet të zgjedhin Jysk? Konsumatorët duhet të zgjedhin Jysk sepse ne kemi produkte shumë cilësore për të gjitha shtresat, të një cilësisë europian. Pra mund të merrni të njëjtat produkte sikurse mund t'i blini në Danimark apo Gjermani, mund t'i blini tashmë edhe në Durrës me të njëjtin çmim dhe me të njëjtin cilësi. Me rastin e hapjes së dyqanit të ri në Durrës, Jysk do të ketë oferta unike që ka nisur nga data 1 gusht dhe do të vazhdojnë deri në datën 15 të këtij muaji, thot administratori i kompanisë Rigert Greku. Vetëm me rastin e hapjes së dyqanit të Durrësit ne do të kemi oferta speciale, të cilat do të jenë nga data 1 deri në datën 15 gusht. Jysk është pranë çdo konsumatori. Tani mund ta gjeni edhe në Durrës.